Leonora prej vitesh je në industrinë e showbizit shqiptar. Ndaj, sot në Shikokush Luan, duam të na thuash emrin e personazhit publik shqiptar që e ke mik, mikesh, koke, dhe emrin e personazhit publik shqiptar që nuk do t'i flisje kur, apo nuk i flet për arsyen se ndaje ose pije. Urdhëro. Çfarë pyetjes pa tjera? Apo me ndru me Getinjon? Do të bajë shpytje në Getinjos? Tani, me që unë nuk konsumoj alkoholin, e të pjetë alkoholike e hinë edhe vera, duhet me u përgjigjë, po që ka me thonë? Kë ke mikë për kokë? Kë do zgjidhje? Shqiptar. Artist? Po, e më të njohë. Publik shqiptar që e ke mikë për kokë. Okej, për përmendi Jehona Sopin. Quhet? Po, dhe ati që nuk do t'i flisje kur dhe arsyen pse? Tashti, unë nuk jam person që mbaj i nate, sinqerisht. Nuk mbaj i nate, po he për he, nuk do i flisja Nora i Strepit. Arsyen? Ka pit maj. Pse ja nuk thuet, o? Pse, Leonora? Ani ndoni dhe pse, pyte, mas pyte, mas pyte. Bo, bravo, që ati bëjmë në aty ishte? Apo së preferim të temi? Mos e thuj, Leonora, mos e thuj, mos e thuj, së është fest. Marët nga pikët, tani. Ka që kur ka arë që manziu. Ka mendimin e vetë personal. Manziu, të njëjt atë pikë janë. Jo, mjafto jemri, tani. Mjafto jemri, mirë, quhet, quhet, se emri ishte i fort, që që quhet, e le me kaqë. Leonora, pyetje në tënde për Getinjën. Jënë arsye kogjat forta, edhe... Se shkam një ndjenjë që po bërë shaka? Jo, përvez nuk po bërë shaka. Faktën mendoj që nga dikush i cili është një gjeneratë më trejë se unë, duhet kërkoj falje shumë nga unë për një gabim shumë të malë që ka bëku ndrejt me e. Quhet, dakor, quhet, quhet, quhet. Eci me Getinjon, Leonora pyetjen e këtit, lutem, këtu. Getinjon, a thua i cili është bashkëpunimi ytë më i keqë dhe me cilin artist do të bëje një bashkëpunim për të cilin do të ishe i sigurt se do të thyej rekorde, si bashkëpunimi më i mirë, natyresht. Nga i dy emra, sot, në Shikokush Luan ose pije. Okej. Po edhe po përgjigj, në edhe po pi, për qep. Emri i parë? Bashkëpunimi më i keq, që kom bo në herë së ekziston, se nuk kom bo deri sot bashkëpunim të keq, këtë bashkëpunimet jo mundu me nxerë sa ma mirë edhe artistin tjetër në pjollë, e bashkëpunimi që kishë mujtë me thyë këtë rekord është me Eminemin, se edhe shtu e kom... Na duhet shqiptar, Getinjë, na duhet shqiptar, na duhet e më shqiptar! Po me shqiptar me se cilin të bëjsh lesë. Vërtet? Po, qem, e bëj me Megi po jone. Bum! Megi, do t'i futosh muzikës? Do t'i futosh muzikës? Po, më intrigon. Vërtet, do të përqenë, a? Për qefin tim, po. Dekor.